Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ndër shikua se Allah në falëndrojnë paqa dhe bekimi qëfshim i Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Sot do të flasim për një parull që përhapet në mesin njerëzve, rreth atyre që janë udhëzuar në fejnë islame, janë vizituës të regull të gjamisë dhe miren me veprat mira, duke u thonë deri dje ka qenë pianec, hajdut e sot shqitet musliman. Filon edhe analizon të kaluarën e ti, dhe e bën këtë si argument se ai nuk është i mirë ose ai këtë e ka thjesht vetëm në aspektin e dukshëm të jashtëm dhe nuk ka ndryshim të vërtet në jetën e tij. Dhe padyshim se ky lloj i vlerësimit është i mangët dhe nuk është i drejtë. Nëse bëjmë analizë historisë islame dhe burrave të parë që ishin në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të vërejmë se edhe ata kanë qenë në ignorancë, edhe ata kanë qenë idhujtarë. Edhe idhujtaria është mëkat më i madh se sa mëkatet e tjera që përmendën, siç është vjedhja apo dehja apo gjëra të tjera. Dhe ata e praktikisën idhujtarinë dhe u bën musliman kur e kuptuan të vërtetën dhe porositë e mëdha që i ofron feja islame. Edhe këta djemë, edhe këta njerëz që në kaluarën kanë qenë në ignorancë dhe nuk i kanë ditë rregullat islame dhe nuk i kanë njoft mirë parimet e fesë islame, kanë qenë zhytur në gjunahe të ndryshme. Dhe sot e ka vendosur dhe shpendu. Dhe ka vendosur ta ndryshojë jetën e tij. Dhe kjo nuk është e keqe, kjo është më të lavdëru. Kush për neve vazhdon jetën siç ka lind në natyrën e pasur apo në vlerat e lindura të mirëfillta e Islamit. Për shkak të rrethonave dhe ignorancës së cilën kemi jetuar na, normalisht se bim në ndikimin e ignorancës dhe bëjmë gabime. Për këtë shkak Allahu Xhelal i thret besimtarët vazhdimisht në pendim. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minun, dhe pendoni të gjithë te Allahu ju besimtarë. Dhe kthehja në pendim tregon se na duhet të jemi vazhdimisht në përmirësim më sipër, të ndryshojmë gjendjen tonë, sepse nëse na e ndryshojmë gjendjen tonë, veten tonë, do të ndryshojmë pastaj gjendja shoqërore edhe në përgjithësi në jetën ku jetojmë. Siç thot Allahu në Kur'an, inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allahu nuk e ndron gjendjen e popullit derisa ata nuk e ndrojnë veten e tyre. Fundi i fundit, njerëzit edhe sot na kemi raste për shembull në jo musliman që janë bërë musliman. Dhe dje kanë qenë njerëz që kanë thirrë në idhujtari, në krishterizëm, në besime të gabuara. Dhe pas leximit dhe analizës dhe meditimit është bërë musliman. Tani ai thret në Islam. Ti themi atij sikur është rasti për shembull me Yusuf Estes, ish prif, domethënë pastor krishter që është bërë musliman. Dhe madje jo tash ti mos fol për fen, se ti ke qenë deri dje gabim e sot je bërë musliman. Nuk shkon kjo punë kështu ne. Por kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke ditë se çdo popull e ka parinë e vet dhe paria e tij në ignorancë, për shkak vlerave të mëfilla që ka në mungesë të Islamit, kur të bëhet musliman i plotësohen vlerat, ai përsëri e mban autoritetin dhe prestigjin që ka në popullin e tij, siç ka thënë khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum fil islam idha faqihu, të zgjedhurit tuaj në ignorancë do të jenë të zgjedhurit tuaj në islam nëse kuptojnë fen. Kush ka kritere morale, kush ka virtyte morale në karakterin dhe personalitetin e tij, me kuptimin e islamit dhe me futjen në islam, i plotësohen ato karaktere morale, ato vlera morale, dhe ai bëhet edhe më i mirë dhe normalisht e mban statusin e njeriu me prestigj dhe privilegj në atë që shoqëria e gjendet. Dhe për këtë shkak na duhet gëzohemi kur i shohim njerëz që futen në xhami, e jo të mërzitemi edhe jo ta përdorim këtë parull për t'i dëmuar të nga xhami, ose zotin mos e bof që ndoshta e përdorim këtë parull për të mbrojt pa aftësin tonë, për të udhëzuar si janë udhëzuar ata. Për shembull, deri dje ka qenë për shembull në mëkate, larg fesë, sot e ka kuptuar fen dhe është rrek fesë sinqerisht dhe seriozisht, e ti t'ik në një namaz, t'ik në një vepër e mirë, e të veni nati pëse ajt nuk i ka si namaz, nuk i ka si një vepër e mirë, e ta shfilon ti me akuzuat me këtë loj akuzë. Pa të shqip kjo në këtërën. Andaj, t'jemi të kujdeshëm, të gëzohemi me pendimin e secilit, gëzohemi me pendimin edhe këthimi e secilit në fejnë islame, në mësimin e Kur'anit dhe sunetit për nga mërë sallallahu alaihi wasallam, me shtimin e veprave të mira, se nga kjo këfitojmë na të gjithë. Zoti na dhash ditë të bëshme dhe veprat mira, na dhash sinqeritet në fjalë dhe vepra. Zoti ju shpëlojë dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.